Barua me fialit pohore, tani të shojmë fjalit pyetëse. Tek fjalit pyetëse, fjalit mohore dhe fjalit pyetëse mohore në kursisht në present simple pam që kishim kjo mendim se e njëjta gjë do të mbetet në të gjitha kohët që do marrim. Prandaj edhe këtu në past simple do kemi kjo mendim se. Shojmë fillimisht bëjmë pak dallimin midis një fjalie pyetëse në present simple në kohën e tashme dhe asaj në past simple. Në present simple kishim what do you do? Është doja gjysmëndimësja, gjësa doja dytë është folja plot, pa me se meresh. Në past simple, tani, doja gjysmëndimësja të pësën ndryshimin, sigurisht, kërë që what did you do? Pra edhe njëherë, të njëtin regull, ose të njëtët regula dhe temi në më shumës, që kemi marë për strukturën e fjalisë, që në fillim nuk është se do të ndryshoj, nuk do mësëm gjë të re. Sigurisht, një ndryshim do ekzistoj, sepse ndryshe nuk do dinim të bënim dot dallime midis kohëve. Ndryshimin do e psoj gjithmonë vetëm gjysmëndimësja, nga du në present simple të bëj ditë. Do me thënë, kjo është gjysmëndimësja që ne do kemi gjithmonë në past simple, pra në kohën e shkuar. Nuk do kemi më do dhe does, sepse ato i përkasin present simple, por do kemi did. Gjithë rregullat e tjera mbeten të pandryshuara. Shikojeni pak, folja e plot do mbetet e pandryshuar në past simple, e njëta gjë edhe në present simple, sepse nuk e kuptojmë dot kohën nga folja e plot në një fjalë pyetëse, e kuptojmë vetëm nga gjysmëndimësja. Kështu që nëse është what do you do, shikojmë gjysmëndimësen, është present simple kohë e tashme, fakt zakon. What did you do? Shikojmë gjysmëndimësen, është did, është kohë e shkuar, veprimi i përfunduar që nuk ka ndikim në të tashmen. Pra, what did you do, me se mereshe, ose qëfar bëre, ka ty përkthime, qëfar bëre në atë moment, ose me se mereshe, ose qëfar bëja të herti në atë periudhë kozjatja, i gjithmonë do ketë përshtatje si pas kontekstit, sepse ka dy përkthime në Shqip, pas simple. Këtu është paka shumë për, shpjegimi që dhamë, kështu që kalujmë direkt tek fjalit mohore. Tek fjalit mohore sërish do kemi gjysmëndimse, por do kemi edhe pjesën not. E kemi thënë që në fillim që pjesa not i bashkangjitet jo foljes së plot, por vetëm foljes gjysmëndimse. Atëherë, në present simple kemi I don't do that. Don't është gjysmëndimsja, së bashku me notin, dhe bën don't. Ndërsa në past simple do bëj I didn't do that. Pra kemi të bëjmë gjithmonë me did thëm. Kështu që, meqense është mohore, pjesa mohore not do i bashkangjitet gjysmëndimses did tani. Nga don't në present simple bën didn't në past simple. Pra në present simple nuk e bëj atë, nuk e bëj një gjë të tillë, ndërsa I didn't do that nuk e bëra një gjë të tillë ose nuk e bëja një gjë të tillë. Pra ka dy përkthime. Pra, sërish këtu, folja e plot, du si në present simple dhe në past simple në betje pa ndryshuar. Gjithmonë, do ndryshoj gjysmëndimësja. Fjalin e pare dalojmë që është në present simple nga gjysmëndimësja don't. Fjalin e dytë e dalojmë që është në past simple nga gjysmëndimësja didn't. Fjalit pyetëse dhe mohore njëkohësisht. Sërish edhe këtu, pa fjalit pyetëse mohore janë në struktur njësoj me fjalit pyetëse përveç ndryshimet që kanë edhe not më tepër. Pra është pyetje e mirëfillt me dyshim brenda. Doesn't he do that? Doesn't është gjysmëndimësja, do folja plot. Ndahen në mes nga prejmëri he. Pra e pëson ndryshimin gjysmëndimësja, me qënë se është veta e tretë numër njëje, si me në kone tashme, nga don't u për doesn't. Në pas simple, sërish, do ndryshoj gjysmëndimësja didn't he do that, ndërsa folja plot, si në present simple, si në past simple, mbeti do, mbeti e pandryshuar. Fjalin e pare e kuptojmë që është në present simple nga gjysmëndimësja doesn't, dhe e kuptojmë që është veta e tretë numër njëjës. Fjalin e dytë e kuptojmë që është në past simple kohë e shkuar nga didn't. Përkthimi, doesn't he do that, nuk e bën një gjë të tillë ai, përkthimi në past simple, nuk e bëri një gjë të tillë ai, ose nuk e bënte pa me kozgjati një gjithë të tila i,